Forcat venezueliane të sigurisë arrestuan mijëra njerëz në vazhdim të protestave masive të javës së kaluar nga kundërshtarët e presidentit Nicolas Maduro. Për herë të parë në 25 vite, banorët që jetojnë në lagjet e varfëra të kryeqytetit të Venezuelës dolën në rrugë për të protestuar kundër skamjes dhe fitores të kontestuar të Nicolas Maduros në zgjedhjet presidenciale muajin e kaluar. Lideri i opozitës, Maria Corina Machado, ju bashkua mira protestuesve dhe u tha atyre të mos kenë frikë. Machado, që pa akuzohet për kryengritje, ka thënë se nuk ka asgjë mbi zërin e qytetarëve dhe se ata kanë folur. Policia dhe ushtria u vendosën nëpër rrugë për të kontrolluar situatën. Ne nuk do të largohemi nga rrugët, u ka thënë Machado protestuesve. Ajo ka bërë thirrje për protesta mbarkombëtare për të intensifikuar presionin ndaj Madurës. Protestuesit kanë thënë se do të vazhdojnë të protestojnë. Maduro ka insistuar se ka fituar bindshëm mandatin e tretë, që është vjeçar, por opozita ka kundërshtuar këtë duke thënë se kandidati Edmondo Gonzales ka fituar me përsi të thellë. Gonzales ka thënë se është koha për tranzicion. Komisioni zgjedhor i Venezuelës, që kontrollohet nga aleatët e Madurës, ka refuzuar të publikojë rezultatet e detajuara, por ka thënë se Maduro ka fituar 52% të votave. Monitoruesit e pavarur kanë thënë se është mungesë transparencë.